Duhet të ngrinte si fitues flamurin shqiptar, por në Kukës nuk ka një skuadër mundje. 9-vjeçari Ernest Domi nga Kuksi, garoi në Helsinki të Finlandës dhe mori medalje në art. Ai dhe tre fëmijë të tjerë kosovar përfaqësuan në turneu ndërkombëtar të mundjes Kosovën. Edhe mundësit e tjerë, Dion Zogaj, Vera Sadiku dhe Ernis Latifaj, pjesë e skuadrës Kolosi, morën medalje të artë dhe të argjendë. Ernesti dhe shokët e tij u kthyen në Prizren dhe ndanë emocionet që përjetuan. Unë ndesha me dy finlandez. Tani unë jam shumë i kënaqur sepse kam zënë vendin e parë në turneun ndërkombëtar në Finland. Për sfidën folën dhe mundësit e tjerë. Unë ndesh me tri veta dhe me një rus. Ai rusi ka qenë ti ka pas gjithë vendet të para. Një herë për mujtë me tush edhe një herë me pipa. Unë e kam zënë vendin e dytë, unë isha me finlandez dhe me rus. E kam zënë vendin e dytë dhe unë desha me një finlandeze. Ajo më mujti për 4 pikë, nuk e prita asë mirë, po jam e gëzuar edhe me atë medalje që kam. Ka qenë qëllimi im që t'i fusë në këto gara, kështu që të aktivizohen pak dhe të bara shkollës të jenë edhe me aktivitete sportive. Sadik, shumë suksese. I gëzuar për suksesin, trajneri Sadik Ferati, tha se të veçlit janë shumë të disiplinuar dhe të palodhur. 4 garues, pra 4 medalje, është një sukses i madh për klubin ton, për Kosovën, dhe kishin luftra atraktive, u vlerësuan nga trajnerët më të mirë të mundjes, në atë pjesë që ne ishim atje. Jo vetëm Ernesti, por dhe motra e tij, Erglena Ashmundse. Familja e tyre sakrifikon shumë. I ati i Shmundës, çdo ditë i shoqëron nga Kuksi për t'u stërvitur në Prizren. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.